A po i mrena? Ë. Po na bën me çfarë? Shëndetje. Po më bën një Shiko mundësi. Më thash mos pa dërën që po hinë? E, algore. Do në polici për gabim. Po, çka përgjigja? Përgjigja nga po Tani kanë takim si mas ty në përplas, jo? Po takim edhe vendosëm, kam një dokument. Do të s'kom lojnë me një, apo çka përgjigja? Ta po një një takim me lonja, këti zyrtarë, të në rregull. Po? A po me një me dhona jo? Nëse Lejet në më kanë. Do në s'muna me një për shkak politikë. Ha? E për çka? S'kam takim, më kam një porosi një letër me ndërtu. Po jo me hinë mrena, i këni pru policin derë. Po më s'po policia unë isha hi. A ti a piliran policin, dhe unë po hi pra. Do më thonë, me polici po e pengoni futjen në zyrë, apo? Se urna se për, po, për kundër policisë një herë o tjera. Sot i respektojnë. A dalim?